Raundi i dytë i zgjedhjeve për pushtetin komunal në Kosovë duket se ka ndryshuar gjeografinë e saj politike. Rezultatet paraprake të këtyre zgjedhjeve që u mbajtën në 25 komuna gjatë së dielës flasin për ndryshime pushtetesh. Prishtina ishte risia më e madhe këtyre zgjedhjeve, e cila ndryshoi ngjyrim politik pas më shumë se një dekade. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje Shpend Ahmeti fitoi në konkurrencë me kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, njëherazi kryetar i kësaj partie dhe që ka udhëquar Prishtinën që nga zgjedhjet e para të pasluftës në Kosovë në vitin 2000. Lidhja Demokratike fitoi në Gjilan duke lënë prapa Partinë Demokratike dhe në Pej duke lënë pas Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Konkurrenca ashpër është zhvilluar dhe në Gjakov, ku Mimoza Kusari Lila nga Aleanca Kosova e Re fitoi përballë kryetarit të kësaj komune Pal Lekaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Mimoza Kusari Lila bëhet kështu e para drejtuese femër në pushtetin komunal në Kosovë. Surprizë ishte edhe rezultati në Mitrovicë, ku Aleanca Kosova e Re Bexhet Pacollit la prapa Partinë Demokratike. Kjo e fundit humbi Ferizajin dhe Lipjanin që u fituan nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Në 10 komuna me shumicë serbe, pjesën më të madhe i ka fituar Nisma Qytetare Serbe, mbështetur nga Beogradi, ndërsa vetëm komunën e Shtërpcës në jug të Kosovës e ka fituar kandidati i Partisë Liberale Serbe, që është pjesë e qeverisë Kosovës. Rreth 40% e mbi 1.300.000 qytetarëve me të drejtë vote kanë marrë pjesë në votimet e së dielës. Rreth 2000 vëzhgues vendas dhe ndërkombëtar ndoqën votimet, dhe sipas tyre nuk janë regjistruar incidente të një shkalle që mund të dëmtonte procesin. Zyrtar të Komisionit Qendror Zgjedhor thanë se parregullësit janë shumë të pakta sesa në raundin e parë të zgjedhjeve, që u zhvillua në 3 nëntor. Vëzhguesit ndërkaq thanë se janë përsëritur parregullësit tradicionale, siç janë votimet familjare, përpjekjet për votim të dyfisht, listat e papastruara të votimeve e të tjerë. Edhe mekanizmat e sigurisë thanë se nuk janë regjistruar incidente të rënda, ndërsa Prokuroria e Shtetit deklaroi se janë arrestuar 6 persona për tentativë pengimi të procesit zgjedhor. Forcat të mëdha të sigurisë ndoqën votimet në veriun e Mitrovicës, të banuar nga shumicë serbe. Misioni i Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, që është përfshirë në lehtësimin e zgjedhjeve në veri, është prehur i kënaqur me ecurinë e procesit.